Jemi drejt për drejt me vizionin e pasdites dhe po flasim për teatrin, duke qenë se është dita ndërkombëtare e teatrit. Ne në lidhje të drejt për drejt në Skype kemi Rita Gjekën, me cilën dua ende të ndalem para se të dëgjojmë atë se çfarë ka thënë qytetarët për qasjen që kanë ndaj publiku. Dua të flas pak për perceptimin që ka tashmë publiku pikërisht për shfaqjet në teatr. Teknologjia, rrjetet sociale, Rita, mendon se e ka bërë më përtac, nëse mund ta quajmë kështu, publikun, duke mos dashur shfaqje që janë të rënda apo të gjata? Normal, të drejtë nuk e kam shumë të qartë këtë punën e gjatave, sepse këj Big Brother që ne bëjmë është 2 orë, dhe nuk kujtohet kush se është 2 orë. Dhe vëtë rrimë njerëzit, nuk varët asaj. Ne kemi një parodizit të Big Brother Vipit, se mos mendoj që vëjmë Big Brother, s'ka lidhje. Dhe njerëzit, kur shfaqet janë të mira, njerëzit nuk e shikojnë orën, për hirë të së vërtetës. E para. E dyta është pasaj njerëzit gjelin veç me anë teatrë. Nuk është e thjesht, sepse tash e ke një celular në dorë dhe ke gjithë botën. Mrem, pas një diskutim. Me gjitha te, me kamulje, me spektakl të mirë, arrim që edhe të thrasit publikun. Se në fakt, një gjallë në teatr fillon dhe zdes aty ku fillon. Dhe kjo është e gjallë. Dhe për të gjallë. Njëri që dita më nërsoj këtë, sigurisht që preferot teatrin sa... A ju është dashur dhe njërë që ta studioni pak shfaqen, ta shkurtoni, sepse e dini që publiku mund të lodhe dhe mund të dojtë të largohet? Jeni detyruar në këtë kohë që jetojmë ta bëni këtë gjë? Punet, ne kemi kujdes gjithmonë këtë gjë, dhe mësën që është proces punet, i vërtet, në që të shfaqet janë të rana, janë dramatike shumë, ne mundohemi që ti analizojmë në për të tjë, po, të përstasni, po, dhe në qarë një të mitë. A ka një zhanër më të preferuar se sa tjetrin dhe një zhanër që ndoshta ju mund të thoni se është lëndis ti në harres për shkak se nuk preferohet nga publiku? Jo, ka. Ne në teatr provojmë të prekim pak nga të gjitha, për hirë të së vërtetës. Por komedia shijohet nga ma shumë spektatorë. Ose drama e thellë, tragjedia, në gjërat e forta, i shijohet ma shumë spektatorit. Kurse gjërat filozofike që kanë mendim janë paksa për spektator ma specifik, ma elit, ma elitar. E është normale, për ne është normale kjo. Ne po flasim për shfaqje shumë të mira edhe në ditët e sotme, por duke qenë se e thash do bëjmë një udhëtim edhe pas në kohë edhe për të kuptuar ndoshta këshihni ju si shfaqjen që ka lënë mbresa më shumë tek ju, që e kujtoni me më shumë dëshirë, por që ka lënë gjurmë edhe në historinë e teatrit në Shqipëri. Unë duhet të flasë sigurisht për teatrin Mi Gjeni, po asë një diskutim, unë mendoj që nërë shfaqjet e mira që ka lënë vërtet shenjë, është Tartufi me regjizor Kushtrim Bekteshin, është Dhona e Pritjes me regjizor Fatos Berishën, është Jugori me regjizor Dino Mustafiqin, Zhurma Mbra Paskenët e Inke Fezullarit se kena të freskët. Këta janë disa nga shfaqjet e fundit, sepse të pysësh dike për se si të duke në shfaqjet është njësoj se për cilit shmiden ma shumë dhe nuk është shumë e thjeshtë për ne. Pa të që të tam prap do gaboj, pa asë një diskutim, se sa të shkëputem prej këtë, dhe puu, si e harrovate, ose si e harrovate. Mirë, gjëra ka shumë për të thënë, si të mos kur flitet për teatrin, që ka shumë vite në Shqipëri dhe ju vetë keni eksperiencë ndër vite. Shumë, janë shumë gjana, dhe unë duhet të thetë të vërtetën, sepse unë shijoj ma shumë që faqen që ka me ardhë, nuk e dipse e kam të vesë. Shijoj, që të mojë më shumë të faqet tjetër, atë që të bëjë. Dhe dhe të shimë kubet, po po e shkaj fërt. E guptoj. Mirë, unë një pyetje të fundit, duke qenë se folëm gjersisht në fakt për këtë udhëtim ndërko, por edhe për mënyrën se si bëhet teatr, me të drejt ju vlerësoni edhe aktorët e ri, por shpesher ka një perceptim që dikur teatri ishte më i mirë, që aktorët ishin shumë më të mirë, a i shëndroni dhe ju kësa i gjëja me ndoni vërtet se nuk është aqë cilësor teatri tani? Ja, teatri është për ditë e ma cilësorë. Pa asë një diskutim. Dhe për këtë jam gati të hy në luft, në rësojza, me tanë botët. Sepse nuk është e vërtet. Sepse ne i sot po të shojmë teatrot e ti kurshme, dhe mi pu që përse në ba. E kja është e vërtet, pëse duhet me më hu,
Dhe ju ishit konsistente në atë që thatë, sepse edhe prurjet e rej, aktorët e rinj po sjellin vërtet teatr cilësor, siç e thatë. Teatri ndër vite. Jena 3 dillet. Unë ju falenderoj shumë, Rita, që ishit në vizionin e pasdites. Patjetër, falenderimet janë shumë të mëdha për rolet që keni sjellë ndër vite, por edhe për peshën që po jepni teatrit Migjeni duke punuar për të. Është kënaqësi. Teatri Migjeni e ka peshën, i vetmi teatri. Po duhet mbajtur pesha dhe ju duket se po e bëni më së miri, apo jo? Rita, një përqafim shumë i madh, faleminderit shumë që ishe në vizionin e pasdites. Faleminderit ju. Mirë, ky është perceptimi që ka Rita për qasjen që kanë qytetarët ndaj teatrit, por e shohim se çfarë thon ata vetë, nëse kanë parë shfaqjen, nëse rrethi i tyre i preferon apo jo shfaqjet teatrale. Deri kthehemi. Sot është dita ndërkombëtare e teatrit dhe ne kemi dalë për të pyetur qytetarët se kur ka qenë hera fundi që ata kanë parë një shfaqje në teatr. Na ndiqni. Para një muaji më duket. E mbani më shfaqjen? Nuk e di atë quhet, po Karnevalet e Korçës në opera. Okej, okay. Në teatr, në fakt, se është dita ndërkombëtare e teatrit. Jam shumë e sigurt. Ndoshta vitin e kaluar? Oh, herë fundit. Ka 2 vjet që kam pa, 3 vjet se ka. E mban mend shfaqjen? Kur mbaj mend tash se mbaj mend. Para 2 javësh më duket, shoqërova djalë. Po, u bë kohë që nga viti i parë. Ajo. Në qënë shkollë. Po, e mbanë më në shfaqen e fundit që ke parë? Ja, për momentin, ja. Nuk e mbanë. Cilë është arsyeja që nuk keni shkuar, nuk e keni vizituar teatrin? Mësë shumë të nga që jam i zënë në mësimet. Para 2 javë. E mbanë më në shfaqen? Unë jo, s'kam qenë. S'keni qenë asë njerë? Jo. Klasë 5? Klasë 5? Po. Mbanë më në shfaqen? Duhet të qenë ajo me të bizerin, se jam sigurt, që ka një bizer e poshtë krevatit, mos u gabofsha, se jam sigurt. Apo ka qenë diçka tjetër, s'ka qenë teatër, se di. Se kam shumë kohë. Do shoh kur kemi qenë fëmijë. Një me yll kam ujon. Shumë pjesë e bukur, yll kam pëlqeu shumë ndër të rradhat. Pjesën e kishe vënë Arben Kumbaru, zakonisht për dy të regjisorë shkoj se. Rradh gjë shfaqje të mira, po kjo shfaqja e fundit e Arben Kumbarës me Ylka Mujon, një monolog, ishte shumë e bukur. Kur ka qenë hera fundit që keni qenë në teatr? Hera fundit ka qenë në fillim të shkurtit, ka qenë te shtëpiakët e dëshpëruara ka qenë. Ka qenë komedi. Edhe më ka pëlqyer shumë, jam një nga zhanrat që më pëlqen më shumë është edhe komedia, po edhe pjesët e tjera, por me teatrin janë shumë e lidhur, që në fëmijëri. E i kam ndjekur pothuajse rregullisht. Më shumë se sa kinemandu. Nuk kam pa, po duhet me ikse o me nëzitim. Shkoj regullisht, nuk e di, po... Shfaqja e fundit që keni parë? Shfaqja e fundit që kam parë, nuk mund të quhet teatr, ka qenë opera shfaqja e fundit, Karnavalet e Korçës. Po e pyes direkt Klodin si u ndje me këto përgjigje, duket se mosha e re është ajo që është më distante me teatrin, apo jo? Unë do thoja të kundërtën e vox popeve që pam, sepse unë që nga vitet 90 kam parë një rritje në publikun e teatrit. Do të thotë, është tjetër gjë rastësia ose ora ku doli mikrofoni, se nëse do dilnim të njëjtën, të premten, të shtunën, të dielën që janë bazditeve afër teatrove, ndoshta do të kishim kapur publik teatri. Në këtë rast, secili ndoshta ka qenë, domethënë, për punë të veta. Unë kam parë rritje. Para disa vitesh ne kemi bërë Rashomonin në Teatrin Metropoli dhe unë mbaj mend që ne kemi pasur shfaqje me 40 spektatorë, ndërsa dhe është në qendër të Tiranës, nuk është i aksesueshëm Teatrin Metropol. Kështu që them që ndër vite është rritur ndjeshëm numri i spektatorëve të teatrit, numri i publikut. Nuk mendoj se është kaq keq sa e vumbre nga intervista. Çfarë mendoni se duhet përmirësuar? Mendoj se është diçka më shumë globale se sa e mendojmë. Domethënë nuk ka të bëjë kjo vetëm me Shqipërinë. Sigurisht Shqipëria duhet të marrë masat e veta që të rris spektatorin, dhe kjo mund të bëhet me edukim që në shkollat e mesme ose edhe 8 vjeçare, 9 vjeçare se janë tani. Kështu që mendoj se neve duhet marrim masat, por është një krizë globale. Teatri është duke ulur, do të thënë, ndjekësit e vet për shkak të televizionit ose kinemas.
Dhe celularve tani së fundmi, ashtu siç edhe kinemaja ka humbur prej televizionit. Do me thënë, se cila ka filluar dhe ja pason djeksit tjetrit, por sigurisht që neve mund të bëjmë gjëra për t'i sjell njerëzit më parë. Është drejt konstatimin që komedit, sepse ti ke qenë edhe pjesë e komedisë 14 vjeç dhëmbë, që është patjetër një peshë shumë e madhe të interpretosh aty apo atë duket se vërtet qasja e publikut është ndaj komedive më shumë se sa tek zhanrat e tjerë. Besoj se nuk dua ta pranoj, por besoj që po. Nuk dua ta pranoj, realisht nuk dua ta pranoj. Vjen keq për këtë. Më vjen shumë keq për këtë, sepse në realitet mendoj se katarsisi që ne synojmë ose pastrimi ose pasqyrimi i botës nuk bëhet vetëm me anë të ironisë, komedisë, satirës, por bëhet edhe me anë të dramës edhe me anë të tragjedisë. Dhe njerëzit ndonë se thonë që, për shembull, valët është një shfaqje tronditëse, kjo shfaqje që ka edhe tre reprizat fundit javës tjetër që vjen në Teatrin Metropol. Valët ishte një shfaqje tronditëse dhe dramatike. Dhe unë mendoj që publiku me atë tronditje mund të pësoj një lloj rikuperimi emocional shumë më të fortë se sa që mendon nga një komedi që gjithsesi dhe komedi duhen edhe. Apo më shumë me valet, a ishte aty ku donit si të duk? Unë prisja më pak të them të drejtë, nuk e di, unë gjithmonë jam e surprizuar për mirë nga publiku, nuk e di, ndoshta edhe kam kurdisur veten që ta mendoj kështu. Por realisht prisja më pak, sepse duke qenë se është një dramë, është një dramatizim i regjisorit Enke Fezolari nga romani Valët i Virginia Woolf. Dhe Virginia Woolf në vetvete është një oqean i thellë dhe një personazh shumë i shumë mistik, misterioz, madje Eduard Dolby ka shkruar një dramë që quhet Kush ka frikë nga Virginia Woolf, që un kam frikë tani më. Kështu që prisja një stepje, por po shoh që gjithmonë e më shumë njerëzit janë shumë të interesuar për të parë gjëra të cilat e sfidojnë durimin, edhe që janë të thella deri diku edhe thellësinë, mendimin dhe emocionalitetin e tyre. Ju keni ende dhe edhe tre shfaqe tjera të enjtë të premte të shtunë në orën 19:00 me sa di unë, nuk besoj se është ndryshuar orari për shkak të ndryshimit të orës. Kështu që ju mirëpresim Teatrin Metropol. E jani, nuk keni për të, do të thënë keni për të pësuar një eksperiencë, keni për të përjetuar një eksperiencë teatrore të jashtëzakonshme. Dhe më vjen mirë që janë kaluar prismërit që kishit me Valën. Për mua ishte shumë kënaqësi, Flodi, të kisha për të folur në ditën ndërkombëtare të teatrit dhe për ndarë këto emocione. Gëzuar. Gëzuar dhe faleminderit juve për emocionet që na jepni në skenë gjithmonë. Gëzuar ditën e teatrit, faleminderit shumë për ftesën. Ishte një kënaqësi të isha këtu sot për këtë ditë. Ishte shumë kënaqësi edhe për mua. Ne do të shkojmë këtë moment në publicitet dhe rikthehemi pas pak.